Nga ka fazi që i qelqës, ku ndodhët i pandejur për kalzim të rem me audiopërgjimin, babale Alfred Alizoti ka hedhur akuzan dhe i kreut të opozitës Lulzim Basha dhe ishtë deputetit Ervin Saljani. Si pas Alizotit, gjatë kohës që ata mereshi me strehimin e familjes Albert Veliut në Bruxelles, ati Saljani kishtë e thënë se për gjithë shka po kujdeseshi njerëzit e bashës në Bruxelles dhe e kishin pritur babalen në një shtëpi private. E teksa avokatët e jetë Mirol dhe Saljanit kërkuon që gjukata të mërë si provë pezdenimet të më të Alizotit Për të treguar personalitetin e tij të gënjeshtës, Alizoti reagoi duke thënë se si ato nuk i kishte fshehur asnjëherë, madje ka edhe një dënim të 6 në Spanjë dhe e pranon. Seanca e cila do të zhvillohej me përgjigjen e Ministrisë së Drejtësisë për dokumentin zyrtar se ku ndodhi Fiks Albert Veliu pas ndalimit dhe refuzimit për të dhënë azil nga autoritetet belge, u pas i Ministrisë e Drejtësisë kishte ngatëruar adres duke e çuar atë përgjigje në Gjykatën Civile tek ish ekspozita. Në seancë nuk munguan edhe pyetjet drejt avokatit Geronxafos Ardian Visha. Nërsa i ju përgjirë se jo vetëm s'kan patur qëllim të ndërhyjë në këtë proces, por kanë qënë të gachëm duke depozituar mostrat e zëri të Geronit, për pare sa i të shkonte në burkën e qivita Vekjes, në Itali, mostra zëri që të regojnë se Geron Gjafa nuk as një lidhje me audio përgjimin babalja. Ndërsa vetë nga jashtë seancës në një komunikim për mediat, u shprej se shumë shpejt do të bëj publike dokumentet që të regojnë falsifikimin e këti procesi. Pra, prokuroria në shkelje dhe ligjit dhe në falsifikim të plot ka quar për akt ekspertim në Angli, jo mostra të zërët që janë marrë vet nga ana e prokuroris, po ka dërguar një mostrë zërë e cila nuk djet nga vjen, e cila nuk është marrë në formë në durë ligjore, dhe për të cilë nuk djet nëse zërë i registruar është i agron gjafet, apo është i Alfred Alizotit.